shoqëni. Pra ky ka dhënë qeton, edhe për fat keq është ka arrin. Rasti i fundit i RTK-s është dimensioni më i frikshëm deri tash, por nuk është deri në fund. Kini me pa edhe më keq. Na kemi paralajmëruar edhe tash po shfrytëzoj rastin në këtë medium që e këshyri njerëz. Këshilla e mos me pas rezistencë. Nuk guxon të pakton pa pas shkarkim të drejtorit të RTK-s. Unë ju bëj thirrje mediave, shoqërisë civile që e kanë hala shqetësim demokracinë. Themi të fol për demokracinë. Është luftuar demokracia këtu. S'është luftuar kapja e mediave. Duhet me rezistue edhe me pamundsue atij drejtori, atij drejtori mos me hiq në punë. Me shku aty më ul, me bë protestë kët gazetar. Po se doja kishte pas një aksion vjet, nëse nuk avoj. Na kemi pas kur ka një atkohë në edicionin qendror të lajmeve Nol Nushi, Radio Televizion i Kurtit. A se pa të arsyeshme tashmë pa një prap? Na po, nuk do më thonë që se bëjmë, jemi në ato përgatitjen e një aksioni, edhe ajo del, edhe ju e shini kur del, por unë po bëj ftesë, pasë drejas mjafton në këtë betejë. Kret gazetar, kret mediat, kret shoqëtinë civile që e ka shqetësim këtë gjendje që është për një mëmë shqetësuar. Po nuk është që s'kan hynë betejë këta që po i përbendë. Nuk është që betejë. Ka reagimet që ta, Reagimet nuk kalon shenjë këtij, sa e kuptoni. Po edhe kërkesa për dorëheqje shkarkime nuk është se lëvizën më pastaj u dorëhet. Kret, po jo kryesori. Jo kryesori. Edhe Elin Gervalla problemi aty. Se Elin Gervalla personi i dëgjueshëm i pushtetit. Ai vet është një shprehje që përdorim Sokrati, do të personi më i keq i diktaturës ose personi më i ulët. Ai në sa i pa aftësive të veta, ai vetë që shtu funksionon edhe në gjithën karrierë me servilizëm. Elin Gervalla është gazetar i paaft. Ai ka nis karrierën të përkthyer Esmeraldën. Një telenovel katastrofale latinamerikane. Tashme ato aftësi, ai e din që pa këtë nënshtrim total ndaj pushteti, nuk funksionon, nuk ka ku shkon. Na duhet me dalë, më ullë për RTK-s, në varsish për momentit ku e zonë, ose se lom me dalë për institucionit, pa ndërheqe, ose se lom me shkum punë. Që aty me nejt dhejt hiqët, për ndryshe me deklarime, Kurti pa e mund, Kurti ka kryu narracion, që deklarimin e këtë neve bashkë, por zënë fund shpjegim, shpjegimi i tij, po zë fund vend, shpjegimi i tij. Prandaj duhet betejë pa kompromis, s'mjafton deklarimet, s'mjafton ky mobilizimi mediatik me opinione, duhet konfrontim edhe fizik. Kjo pra pak a shumë do të jetë ai veprimi i radhës i PSD-s edhe mund mbështetet ose jo prej persona tjerë, pra që të mos lihet të hyjë në punë derisa. Është shumë e rëndësishme mendoj, na jemi diskutime sipër, por formën e edhe organizimin thash ju kallëzojmë ose e merrni vesh kur e shihni aksionin. Po prapo e thon, po ju bëj thirrje kredve me u bashku me ne. Pasi ideja është e pamjaftueshme në këtë betejë. Nuk jemi të fol për qeveri të korruptuara. Jemi të fol për qeveri autoritare, e cilën qeveri e udhëheq kryeministri që si rrin kurrë qysh demokracia. Pra këto remishenca, musja atre, neve si PSD, çdo njeri që ka pak kujtesë kolektive, çdo njeri që e din pak historinë moderne bashkëore, ja kujton thash Hitlerin, Stalinin. Po çka ka pas deri më tash? Ta themi, si që përthoni, pra qeveria autoritare me shtri ndikimin, me ishvlefsu mediat, që është përdojrë rëtë këja, përveç këti rastit fundit, për ta quar përpara, themi këtë agjensis që ju për e thani. Her pasere, kemi pas sulmet vazhdushme të eksponentëve dhe dhe karshi medjave. Dim Albashe, që një pa ma brutal, Sali Zyban, Albo Lena Agjiju, edhe veç mediat, është edhe prokuroria, është e këtë zingjiri gjithësor, pra këta nuk përdojnë me pas vendime ose mendime të institucioneve që janë thirrme për atë punë. Këta po dojnë kretë dëvertetat me buru për e qeverisë. Vendimet gjithësore, këta ke faqë të tojnë, e gjikon popli, në cilën Republikë për e tajmë na, Republikën e Enver Hoxha, Kosova është shtetë demokratik, ku janë të nda me pushtetat, legislative për punën e vetë, ekzekutivi dë vetin, gjithësori dë vetin. Albin Kurti aktualisht se ka gjithësorin, edhe mediat private, shqyqyrë që janë, i ka kundra. Ky që to po do mi delegjitimue. Gjdo vendim i prekurorisë, kundrëve të vendosjas, ishin ju reagimet, pjesa më e mirë e njerëzve e shohin si veprim antiqeveritar, edhe kanë një etiketë mbrapa bam. Vetëm ta zëmë të kë, çka është përdor për ta çuar përpara çfarë gjën? Përveç këtij lajmi të. Unë po të kalloj drejt shurë të kën, nuk është që e përcjelli shumë, po emrimi i drejtorëve, emrimi i udhëheqësve aty, lajmat qendrore të kën nëse e përcjell, ti e sheh që janë kret frymën e qeverisë. Forma që shi jep lajmat, forma që shi transmeton te shikuesit, është kret në frymën e qeverisë. Kur ka skandale të qeverisë, RTK-ja është kret amortizuese. Pra e thot lajmin në mënyrën më të butë mundshme e nuk e përmes, nuk e vë theksin te skandali. Pra dhe kjo është gabim i madh. Televizioni publik që paguhet me taksat qytetarëve, me rang si deri që na kemi pasur në qeveri tjera ka pak ndikuar. Jo deri në këtë nivel. Jo deri në këtë nivel. Pra më shumë Kurti se sa qeveri tjera. Absolutisht. Ata tyre këtë kryeministët Hashim Thaçi, Isa Mustafa, Ramush Haradini, kush janë kon kryeministë më rend,
kretë ta kam pas ka pak